Bashkim Shala, Skender Krasniqi dhe Hashim Thaçi. Pa. Ademi nuk ka qenë. Me Ademin e kemi kalu kufinin, dy herë hyrje dhe dalje, po i kemi ra ka Maqedonia edhe ka jemi shku dhe ka jemi këthy. Po besoj të kujtuem fjallë të para që i ka thonë kërë parlamentarit Veseli, komandanti legendar kërë taku. Si ju dukë si person? Pa, në atë kohë, gjdo njeri cilin e kemi ditë që është në rrjedhat e organizimit e kemi qmu edhe po thëm ka qenë një interesant të gjdo njoni për shtypje në gjdo njoni e ka posja a i qepe një është edhe maj zotis se ti dhe të gjdo njoni e kemi kriju edhe kemi dosht me besu që gjdo në shëk që e shumë mëse e takuj mëse edhe jemi pasuruna po edhe po njëhe me një njëri me një trim me një burë cili po këndërbën për edhe, po fjallë që i tha komandantë legendar për kadrinë, të kujtuhet? Nuk po më kujtuhet diçka specifike që i ka thonë, po e ka vlerësu edhe trimrinë edhe bujarinë e tina. Po komandantë legendar, si ti e ke njofë shumin, se ke këlltu nëse zgaboj dherën vitin 1994 gjithmonë me ta, ka ka shkuaj. Po, kryesisht po. Po. Është takuaj edhe me kryeministrin e asaj kohe në ekzil të Bujar Bukushin edhe me Xhavit Halitin, nëse zgaboj. Po, jemi taku me Xhavitin, jemi taku në kam qenë edhe une, kurse me Bujar Bukushin është taku veç vetë dhe interesimi ju në ka qenë si gjithë një qka gjithëherë njëri lypa ta që i mungonë. Dhe neve nga ka munguë, si zakonisht nga ka munguë armatimi, nga ka munguë pajisjet dhe gjerat cilat nga vyshin për kunder përgjizje, kunder forcave sërbe. E ka kërku Bujar Bukushit, i ka kërku edhe Bujar i ka prëmtu që do të ju mështesim, do ja usilim në Kosovë gjitha armatimi ato, po realisht... Nuk ka ndullas njëra? Realisht nuk ka ardhë. Po me Xhavit Halitin? Xhavit Halitin nuk konë kontakti... spontan, si kur njerës të organizuun që janë, nëj diçkat veçant nuk kemi pose, nëj kemi, edhe realisht nuk e kemi ditë kë mundësit sa i ka levizja popullore më në mështetë. Po dherin atë ku, realisht, mas a ne e kumë po që nuk ka pose nëj mundësit modhe për me mështetë grupin të në dhe me mështetë me ato pajisi ose gjerat cilat kemi pas nevoja shumë. Nëse s'ka bëjt, ti ke qenë njëri ju kryesur që ja ke lonë në amnis, por UK ja ke lonë, ushtria Kosovës. Po, është të vërtet, nuk më i thëmë, one po bashkarisht se na kemi diskutu e shpesher kësaj këtë njësi, këtë grupë, këtë kryes që po e bojmë qka do e mrujmë. Ushtria Kosovës, se na kemi mendu e shpesher mi alonë edhe me kopju e ushtria për lirin e Irlandës po e kemi ditë që më ne kryojmë ne anëmik ose ne ju për krahjen nga Anglia për arsye dhe kemi menduar që emri maj mirë do i shkën të ushtria Kosovës dhe kështu që ushtria Kosovës është përdorë deri në grupin tonë, në mesin tonë e emblemen jëmë do të tëtë e kom dizajnu edhe e kom propozu vetë. Po janë me dëshaminat ku që po. Po emblemen o që kësë për arsye se dilshim edhe në aksion edhe në veprimtarit ndryshme edhe ishë rëziku që të vrahemi, dikush mund të vrahet. Edhe pa e pas një shenjë, diçka atëherë u konën problemet gjithë. Jo, problemet gjithë, po kanë mujtë me të etiketuë gjithësësi, se neve dhe ashtu në theshin hajna. Edhe kanë mujtë me të etiketuë që ko ka dalë dikosh me vijë dhe se ka dalë me bo nëj problem diçka dhe e vrajten policia, sërbe dhe shkoj. Kështu që i kena kam mendu edhe kena mendu me pas një shenje cila na identifikon bashkë me inicialet e amë për mas. Me inicialet e personit, bile për inicialet një pjesk edhe kanë hezituë, se e kemi debatua e mundet më namet, a i si shirit mundet më rrug në luga dikon edhe tjetë, a ushtria e Kosovës e ka pas në atë të cepat jenë konën si të shkune, ushtria e Kosovës edhe inicialet. Në kanë thonë edhe hojna pse ka pas për atyre që i kanë thonë edhe hojna, shpiuna, komandantë legendarë, juve. Pa nuk thamën e komandantit legendarë që i kanë thonë, po
realisht ka pas zera, ka pas njerëz, kryesisht ata frigacakt që ishin ata, se gjithë dhe herë njëri kur të mundohet me arsytu vetën që nuk përban, mundohet me shtyja ata tjetërin që përban. Edhe, kështu që na kanë cilësu edhe të, edhe me termat të tjilë, fatkesisht. Fatkesisht, po. Po. Ma dhe isu e lea emri u qëkë, se nëse zgabojnë në emisionin tem, Gjavet Haliti ka thonë që unë e kom propozu njërin prej emrat. E për të më drejten nuk e di që hinë kush ja kalon, nuk kam ide. Nuk kam ide. Po, mundu. Po, mundu, se që hinë nuk e këna posë. Në të të mështëria ka sërë se këna posë, tani që hinë ja ka shtu dikush, po ajo është ajo veç e ka pasuru, nuk është nëjë diska që... E kini moment të jashtëzakon shumë kur kini metë dikun pa buk, nëse s'ka bëjnë gjatë një lëtimi me ishë presidentin Hashim Thoqi edhe me ishë krye parlamentarin Veseli që kini thonë nëse s'kim shka omi homë cythat e ahot. Po, realisht na masi bom me siguri përmbi 40 orë udhë pa pos ushqim me veti, pa hongër kurgju, do uj në fillim e morë, realisht e morë mjë, po e gjetëm edhe hangë shumë edhe burë. E ka shkujmë të medalë në malë, një pusë i shko ato edhe pi muj, bile, halëa nuk drita nuk dul, kur dul, drita se ziza ka njështë drit, kur ishë nuk u gjej shumë me levizë, por arsye se zdi shumë qapo, në qka po zatetëm. Edhe jemi shtri ato, kemi pritë, në pritje e siper, une në filmat e Shqipërisë e këmë posë që ata sythat e ahojt i konsumonin ata, po ata ishin merë, ishin zi edhe tani i kanë konsumu, i kanë hongër. A unë e dola edhe e provuva e musha një grësht, sa mujta mi mush një 7-10 edhe ishtin goj, i silin e përgoj, më nëna me hongër, nuk shkën, nuk shin pru lëngë halëa edhe më kapshin edhe përgoj, nuk shkënin. Edhe i pështu ju vajqita jashtë edhe shkova petë të ata djem të ula që ato një atje të shtrinë që shtu edhe të i këshyër qilin edhe kadrija një moment tha une gjitha me hongër diqka edhe që janë ko ton të i këshyër ashtu në hamendje edhe ton i thënë po që ka gjithë që ako edhe a i tha tha sy i tha të ohi tha kum një që ohen edhe i thash ja la mos e merë monimin hish, thash mund është me shku me provu veç para 2 minuta o këtheva 3-5 thash o këtheva që e provu po nuk shkujnë të pjesh. General, atë karo me mërzit fort në herë se këm po shpesher që mërzit ish për komandantin legendor Ademi Ashori dhe shpesher ndonë kujtime me të dhe ka njerë bisedër me të kështu, po mënej bised imaginore që ju kështu fizike normalisht këm po dhe në për Facebook që i poston janë shumë mira. Po është një diçka kur të mundon njeriun edhe nuk ka me kanë shprej ose nuk ka ku shëngon ose